Tani ndrojmë temë. Bashkësia Islame e Kosovës ka bërë të ditur se namazi Kurban Bajrami do të falet të mërkurën më 28 qershor në orën 5:38 minuta. Në njoftimin e Bashkësisë Islame thuhet se manifestimi qendror për territorin e Kosovës mbahet në xhaminë e madhe në Prishtinë. Sipas Bashkësisë Islame, në ditën e Bajramit namazi sabahit falet në orën 4:23 minuta. Ndërkohë hutben apo mesazhin e Kurban Bajramit do ta mbajë vetëm Muftiu i Kosovës Naim Tërnava. Me rastin e festës së Kurban Bajramit, kryesia e Bikut tradicionalisht ka njoftuar se organizon pritje për urimin në selinë e kryesisë nga ora 9 deri në orën 12. Qyteti i Pejës është stabilizuar.